Kërcënohet me jetë kolegu i Isa Çopës, efektivit e shërbimit informativ shtetëror të ekzekutuar në mënyrë makabër 4 vite më parë, ish efektivi i shërbimit informativ shtetëror me inicialet HB, disa muaj pasi e shkëputur nga ky shërbim, është kërcënuar me jetë nga persona ende të pa identifikuar me një mesazh në celularin e tij. Ngjarja është denoncuar në policinë e Durrësit, por hetimet ende nuk kanë mundur të identifikojnë autorët, teksa mësohet se prokuroria në Durrës nuk ka pranuar të regjistrojë procedim penal për këtë rast, pasi prokurori Sokol Nishani, vëllai i presidentit Nishani por një herasi dhe prokurori që ka hetuar krimin ndaj Çopës, ka kërkuar nga ish agjenti të paraqitej sërish nëse do të vazhdonin kërcënimet. Ish efektivi ish ka kontaktuar me prokurorin Nishani për shkak të njohjes të mëparshme me të dhe faktit që ky prokuror ka hetuar ngjarjen e Çopës dhe i kërcënuari ka dëshmuar dhe më parë në çfarë ai ka patur dieni për vrasjen e eprorit të tij. Burimet e rezervuara nga Shish than për një raport se në celularin e agentit kanë mbërritur 2 mesazhe në harkun e një muaji, ku në të parin i kërkohet takim dhe i caktohet vendi, ora dhe data, dhe në të dytin kërcënohet se pse ka refuzuar të dalë në takim me përmbajtjen o spiun pse s'erdhe në takim. Ne i dim mirë se çfarë ke bër. Një ditë do t'i paguash të gjithë si ai shoku yt i ngushtë, referuar kjo ish kolegut të tij Isa Çopa. Çopa u ekzekutua dhe u doq në mënyrë makabre në automjetin e tij 4 vite më parë në zonën e Curilave, por ky krim mbetet ende pa autor dhe prokuroria e krimeve të rënda ka arkivuar dosjen për munges provash.